Kapet në Tirane kërkuari për vrasin e dy fish, tre vite për parë në lush një anterio kaloshi është një riu që strehoj në zonën e gjamligut, mikun e ti orges Bilbili, i arestuar si dyshuar për pokët në gjarje dhe një sërtë të tjera është në lush një. Në makinë bashkë me kaloshin, ishte dhe me ardë berberi, dyshuar si i përfshirë në sulmi me armë drejt hotelit në Pogradec. Bje në prangat e policisë të tiranës, Anterio Kaloshi dhe Meart Berberi, Në gjatë një operacioni pas ditën e sejntës në zonën e Qesarakës, policia e tiranës skandaluar një mjetë të dyshuar në brendësitë të, të cili të udhtonin dy të rindë. Pas verifikimeve të policisë rezultohi se dy të rindë kishin probleme me ligjin. Anterio Kaloshi më herët ishte shpalur në kërkim pas indajtirë ndonë masa e arrestit me Burg si autorit dyshuar i vrasjes së dy të rinjve në Lushnje në vitin 2017. Në një njoftim zyrtar të pak ditve më parë, policia raportoi se vrasja dy të rinjve ishte zbardhur dhe si autor të kësa një ishin tre persona, njëri për të cilëve Orges Bilbili, i cili u arestua në 10 prill të këti viti në Tiran, dërko që në kërkim ishte Lajert Hadjiu dhe Anterio Kaloshi. Për arestime në këtyre dy të fundit u kryen disa kontrole, deri pazitën e kësaj të ejnëte kur policia kapi vetëm Anterio Kaloshin. Burime nga policia bëjnë të ditur se gjatë kontrolit të mjetit është sekuestruar edhe një armë zjarri. Majerd Berberi, personi tjetër që ullëton të me kaloshi në makin, dyshohet të jeti përfshirë në njëjarë në rëndë që tronditi pogradecin, 5 dit më parë, ku u qëllua me 100 plumba drejt hotelit Voloreka. Numre i të arrestuarve për këtë njëjarë dhe më tani shko në gjasht, mësohet se Majerd Berberi është dërguar në policinë e pogradecit për të marrë në pyetje. I izoluar në regjimin e ashë për 21 bis, Emiliano Shulazi në primit avokatit i dërgon një letër krejrëve të shtetit ku shprejsh qëtsimin për pa drecin që si pas ti po i bëhet, avokatit gjithashtu ngre dyshime se klienti i ti po ke shtrajtojt. Nga nga tjetër, procesit gjysorës në kolaps dhe drejt për fundimit ta fatëve. Pas izolimit në regjimin e posaqim 21 bis ose ndryshe burgun e egrë, si një eksponent me rezik shmërit të lartë kriminale, Emiliano Shullazi vë në lëvizje krerët më të lartë të shteti shqiptar. Te njëte në avokati ti Vladimir Meqi ju drejtua me një letër presidentit, kretarit të kuvendi dhe kryeministrit, kundër të tjera ju sjedha tyre në vëmëndje, disa shqetsime serioze lidhur me aplikimin e ligjit 21 bis. Filimi zbatimit të këti regjimi të u trumbetua si sukses në luftën kundër krimit organizuar, por si ligje dhe zbatimi i ti kanë zjerë në pat disa problemet të rëndësishme për të cilat dëshiroj të të, të vëmendjen tuaj. Me që e konsideron të palitë shumë urdrin e Ministres së drejtësisë për izolimin e të mbrojturit për e ti në regjimin e posaqëm dhe godet fort më njërën se si a i posbatohet. Mbrojtë si ligjor në gredyshimet të forta, se i para burgosur i shulazi po i nënshtrohet një dënimi që njerëzor dhe degradues dhe po i cënohen të drejtat. Në këtë kuptima i thot se ka nevoj për ndërhyje në liqë. Vlerësoj se është e nevojshme sa jemi ende në kohë që të ketë një reflektim dhe të shyrtojt mundësia si për e ligjit, ashtu edhe për modalitetet e aplikimit të ti nuk është asë njëre vënuar apo e tepër të pranohet që egzistojnë mangësi në një proces të artimit dhe zbatimit të ligjit, apo që nuk janë marrë në konsiderat konventan dërkomtare kur Shqipria është pale që prevalojnë bitë të drejtën e brendshme, kur kjo është në funksion të humanizmit drejtësisë, barazisë para ligjit dhe distancimin nga politika që shpijen në trajtime shqenjëzore, degraduese me tipare të torturës. Emiliano Shulazi dhe antarët e bandës së ti janë branurët e partë të regjimit të posachem, me vendim të ministres së drejtësis e tildajonaj, Ligi parashikon byllje në qelite fortifikuara të eksponentve të rezikshëm të krimit të organizuar, si e vetë me amënyrë që atat mosken mundësim për të drejtuar grupet kriminale për mes kontakteve nga burgu, po ndërsa për momentin i gjithë debati është përqëndruar të këmbyllje e shullazit në 21 bis, as një institucion nuk jep shpjegime apo zidhje për kolapsin e kryuar në procesin e ti. Apeli posaqëm kondër korupcioni dhe krimit të organizuar ka shtyrë dhjetra seanca, pasi nuk gjendën gjyshtarë të shqyrtojnë dosin shullazi, Zvaritja e procesit po ju jep mundësin të pandehurve të kërkojnë lirin pasi afatet e para burgimit për ta janë duke skaduar. Gjukata administrative apelit rëzon vendimin e këshillit e emrimeve në drejtësi që përjashtoj nga gara për antartë të gjukatës kushtetuese kandidatin Shachira Sanaj. Kë e është detyruar të vetoj sërish kandidatin dhe të marrë vendim për të. Gjukata administrative a apelit rëzon vendimin e këshillit të emërimeve në drejtësi që përjashtoj nga gara për antartë të gjukatës kushtetuese kandidatin Shachir Hasanaj. Në këto kushte, këshili është i detyruar të rishqyrtoj sërish kandidaturën dhe të vendos nësa Hasanaj, plotëson kriteret për të shëmë e kushtetueses. Moherët a i uskualifikua nga gara me dy argumenta, së pari sepse kishtë e qënë këshiltar pram presidentit, duke e konsideruar si post politik fakt për të cilin, antarët e këshillit ishin darë 4 pro dhe 4 kunder, dhe së dyti sepse kishte marë 21 vite më parë, një mas disiplinore, kur u të detyrën e gjyshtarit në shkallën e parë. Të dy argumentat u kundërshtuan nga kandidati në rrugë gjyshtore, apeli administrative shqyrtoj qështjen dhe argumentoj se vendimet e këshillit ishin të paregull të e përpasoj procesi për vlerësimin e kandidatit, duhet të vionte i kontaktuar nga njës 24 me telefon shë që i tha se sa po të marrë vendimin arsuetuar, do t'i drejtojt këshilit me kërkes zyrtare, që të përfundoj procesin dhe t'a kualifikoj në listën e kandidatve për gjukatën kushtetuese. Këshili e mërimeve në drejtësi bëri me dje më herët se procesi për ngritje në kushtetueses ishte futur në kolaps, për deri disa nga kandidatët u larguan me doreqe, ndërsa të tjeru s'kualifikuan, pasi nuk përmbushin kriteret ligjore, Kushtetusja prej më shumë se dy vite shëshë jashtë funksioni. Aktualisht ushtrojnë detyrën vetëm 4 gjyshtarë, numër i pa mjaftuashëm për të shqyrtuar qështjetë.